Tre ditë para zgjedhjeve të pjesëshme në Gjimar, nënkryetari e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ngriti shqetësimin se lista e zgjedhësve ka pasur një rritje anormale, ku rezulton se 311 votues ka ndryshuar vendbanimin. Në zgjedhjet e 14 maj 2023, në bashkinë e Gjimarës numri zgjedhësve ishte 22822, prej të cilëve 34.27% votuan. Të dhënat nga gjendja civile tregojnë zhvendosje anormale të vendbanimit pak para zgjedhjeve të 4 gushtit. Rezulton pra që 311 votues kanë ndryshuar vendbanimin në bashkinë Gjimar gjatë harkut kohor, po themi nga prilli 2023 deri në 10 korrik që ka qenë lista përfundimtare e këtij viti. Ajo që farë kemi kërkuar, duke pasur parasysh një rritje anormale parë në ecurinë e ndryshimit të zgjedhësve në këtë bashki, ajo që farë kemi kërkuar ka qënë specifikimi datave, sepse ka dyshim që këto ndryshime ka ndodhur pranë daljes e dekretit për zgjedhjet. Dhe ajo çfarë KQZ-ja mund të bëjë është thjesht të marrë pra këto shpjegime. Nën komisionerja Lealba Pelinku shpjegoi se përfryrjen e listave është vënë në dieni drejtoria e përgjithshme gjendjes civile. Lista është përfundimtare. Pra kjo listë nuk mund të ndryshohet më. Nga gjetjet mund të ketë gjetje të tilla pra. Nëse do të merret ky informacion, gjetje të tilla të cilat mund të kërkojnë një hetim të thelluar çfarë ka ndodhur me zyrën e gjendjes civile në Gjimar, pra janë respektuar ato kriteri që përcakton ligji për të miratuar ndryshimin e vendbanimit të zgjedhësve. Kandidatët Vangjel Tafo i Partisë Socialiste dhe Petra Gjikurje e koalicionit Bashkëfitojmë kanë edhe 2 ditë kohë për fushatën elektorale. 3 gushti do të jetë heshtje zgjedhore, teksa në ditën e dekretuar për mbajtjen e zgjedhjeve të pjesëshme, kutitë e votimit do të çelën në orën 7 të mëngjesit, ku gjimariotët do të shprehin vullnetin e tyre për drejtimin e kësaj bashkie.